A ka që i kanë bizneset e veta dhe vinë me i forcu me gjithë bashkëpunëtor, apo ka dhe të atil që thjesht e ka një ide për një biznes për s'kanë fond? A mund të marrin pjesë dy partë? Në këtë aktivitet do të marrin pjesë biznesit të cilët vetë se ekzistojnë, por të cilat ndoshta nuk kanë pas mundësi që me përfituar ndoshta prej institucioneve shtetërore. Por do të ketë edhe aktivitet tjetër i cili ndërlidhet me këto të dytën që e keni përmend. Do thot me gra do të organizojmë në qendrën multikulturore Krah që e kemi në Prishtinë, do të organizojmë një si lloj punëtorie në të cilën do të trajtohet dizajni, ndoshta dizajni veshjeve, dizajne të ndryshme, të cilat munden me u përdor përmes çepjes, ku do të ftojmë gra të ndryshme të lokacioneve të ndryshme në Kosovë, cilat do të marrin pjesë edhe të cilat do të mësojnë më shumë mbi ata se çysh munden ata realisht me fillu diçka, e që është një njohuri që e kanë bazike, por nuk e kanë zhvillu. Nuk e kanë zhvillu edhe mundësit po janë. Kështu që do të trajtojmë tema të cilat ndoshta kanë qenë tabu, ndoshta fillimin i biznesit, ndoshta ka qenë e vështirë, ndoshta i hapi i parë u dok shumë i parealizueshëm, por do të diskutojmë edhe mundësitë që ato me nis hapin e parë edhe me vazhdimin e biznesit i cili lidhet me profesionin që e njohin. Sa mirë, një fuqizim e tillë duhet shumë grave sidomos.